Muzikë, ushqime, me shije të ndryshme e mjaft ngjyra të punimeve artizanale u bashkuan në edicionin e 5 të festivalit multikulturor Le t'i festojmë ngjashmërinë tona. Qytetarët me këtë rast patën mundësi të njihen me traditat e ndryshme në panajirin e organizuar në kuadër të festivalit. Festimi i kulturës dhe krijimtarisë vendase është e mbushur me punime artizanale, vepra, ushqime, pije të ndryshme. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne sot kemi dolë në panajir, kemi bu ëmbëlsira të ndryshme dhe ushqime tradicionale, si për shembull flija, tatlija ose pitet. Edhe sot kemi dolë për panajir dhe shpresoj që kam ju pëlqy. Erdha këtu po ta çoj pak në ushqime tradicionale që kena këtu. Me provu pak ushqimet, ka kanë shumë të mira. Erdha prej Prizrenit, ti prezentoj veshje tradicionale të nuseve që i veshin në përdasma. Në hapjet e festivalit u mbajtën edhe fjalime, ku u adresuan edhe sfidat që përballen komunitetet në Kosovë. Komunitetet e rëndve, të ashkalinjve edhe të gjiptasve kanë mirçenje më të dobët sociale, kanë mbrojtje më të pakt sociale nga ona institucioneve. Fëmijët e tyre, sidomos vajzat, kanë qasje më pak në arsim. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që do të festojmë natyrisht, po para se të gjithash do të reflektojmë. Festivali multikulturor është një thirrje për bashkëpunim dhe respekt ndaj njëri tjetrit. Për këtë jemi të e bon. Ne besojmë në një botë e cila është pasuruar me diversitet edhe një botë e cila duhet të jetë më e pasur për të gjithë neve. Edhe ne këto e bojmë për një qëllim të veçantë, që të ngrisim vedien rreth sfidave, paragjykimeve edhe stereotipeve që ekzistojnë ndaj komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Por nuk mungoj as ndarja e çmimeve Joanat e Kosovës ndaj fituesve që vazhdimisht kanë kontribuar në të drejtat e komuniteteve. Festivali do të jetë i hapur edhe me 8 dhe 9 shtator në komunat e Obiliqit, Kamenicës dhe Graçanicës.